Oj se parlamentit i mungon informacioni mbi objektin e punës, ndërkohë duket se majoranca po kërkon të gjejë dakordsi me opozitën dhe mund të jetë gatshme të shtyjë miratimin e vendimit në parlament. Të nderuar zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se erdhët në ditarin e orës 23 në aty CNN, ku ndër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Fatura e detyrimeve financiare të shtetit shqiptar për shkak të gjyqeve të humbura në Strasburg vijon të rritet, shkak është edhe kamat vonesa për mosbatimin e vendimeve të gjykatës. I tillë është edhe rasti i familjarëve të Lulzim Bashës, të cilët krahas 13.4 milion eurove të vendimit do të marrin edhe 2.7 milion euro të tjera shpërblim. Kryetari i BDI-s Ali Ahmeti lëshoi akuzat forta në drejtim të partive politike shqiptare që do të jenë pjesë e qeverisë së ardhshme të Maqedonisë së Veriut. Ai paralajmëroi Kristian Mitshkovskin se shqiptarëve nuk u dridhet qerpiku për Ballti dhe do ta mbrojnë marrëveshjen e Ohrit. Polonia, Franca dhe Gjermania japin lejen Ukrainës që të sulmoj brenda territorit Rusisë. Macron madje vendosi edhe gishtin në një prej shinjestrave të mundshme në Belgorod, por Amerika vjen të kundërshtoj këtë ide. Izraeli nuk e ka kaluar vijën e kuqe në Rafah, është ky reagimi zyrtar i Shteteve të Bashkuara për sulmet e së dielës ku mbetën të vdekur 45 persona. Vendimi për ngritjen e Komisionit Posaçëm për thellimin e reformave për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin për Shqipërinë 2013 në Bashkimin Evropian u publikua vetëm këtë pasdite. Mekanizmi parlamentar me 11 deputet kryetar dhe zëvendës kryetar të komisioneve kryesore të përhershme, ku majoranca do të ketë drejtimin dhe shumicën e anëtarëve, ndërsa opozita do të ndajë mes grupeve të saj 5 anëtarë. Me fokus mirëqeverisjen në të gjitha nivelet, lufta ndaj korrupsionit dhe forcimi i zbatimit ligjit, socialistët mendojnë që ju duhet 10 muaj kohë për të bërë punën me anë të këtij komisioni. Përveç se 11 anëtarëve në projekt vendim propozohet që të ngrihet edhe një grup pune për të tre fushat në cilat ka si objekt pune me ekspert, vendas dhe ndërkombëtar, si dhe ftohen që të marrin pjesë përfaqësues të organizatave ndërkombëtare. Ky projekt vendimi është vendosur në rendin e ditës në seancë plenare të sejntes, por socialistët ende nuk kanë vendosur nëse do ta miratojnë në mënyrë të njëanshme apo do të presin edhe opozitën deri sa të bindet. Grupi parlamentar demokrat vendosi të mos votojë ngritjen e superkomisionit antikorrupsion të kërkuar nga majoranca. Gazvend Bardhi po ojse parlamentit i mungon qoftë edhe informacioni mbi objektin e punës së këtij komisioni. Ndërkohë duket se majoranca po kërkon të gjejë dakordsi me opozitën dhe mund të jetë gatshme të shtyjë miratimin e vendimit në parlament, që zyrtarisht është bërë pjesë e rendit të ditës për këtë tentë. Demokratët e rithemelimit nuk do të japin votat për ngritjen e të ashtuquajtrit superkomision, përmes të cilit majoranca synon të reformojë luftën kundër korrupsionit. Pas mbledhjes me grupin parlamentar, kryetari Gazmend Bardhi komunikoi vendimin. Nuk e mbështesim me votë ngritjen e këtij komisioni. Do të merrni pjesë pastaj me deputet? Po tani ç'a do të thon ku ne nuk mbështesim, çfarë do të thot ku ne nuk mbështesim ngritjen e një komisioni, nuk japim konsensusin se nuk jemi pyetur për ngritjen e një komisioni, si mund të marrim pjesë në një komision që e ngren si çdo Edi Rama? Ne nuk e dim çfarë objekti ka ky komision, pra është një komision që është vetëm në kokën e Edi Ramës. Me firmën e Lindita Nikollës, ngritja e superkomisionit është përfshirë në rendin e ditës të seancës parlamentare parashikuar për këtë tente. Institucion serioz, një kryetar kuvendi serioz nuk mund të fusi në rendite një komision që do duhet si rregull të jetë gjithë përfshirës pa u konsultuar me opozitën. Prandaj kanë dalë zbuluar në talljen që janë duke bërë me këtë çështje dhe ne do t'i lëmë të vazhdojnë duke u tallë me këtë çështje. Gjasat janë që majoranca të jetë gatshme ta heqë nga rendi i ditës gjatë seancës plenare për t'i dhënë kohë ngritjes me dakordsi të superkomisionit. Bardhi tregoi se ka pasur edhe një ftesë për takim nga socialistët, por i mbylli derën negociatave. Tash nuk ka patur asnjë diskutim, është bërë fakti kryer futja në rendin e ditës,
pasi ne kemi thënë publikisht këtë gjë, gjatë kohës që ishim në mbledhje, në kuadër të kësaj propagande, kemi marrë një njoftim për një takim me kryetaren e kuvendit. Isha krejt i qartë. Pra nuk ka patur asnjë sigurisht që nuk do shkoj. Në mbledhjen e grupit, demokratët nga Qendra Unifikuar në qasjen kundër superkomisionit antikorrupsion të kërkuar nga majoranca. I vetmi zëndryshe ishte ai dhurata Çupit, që këshilloi publikisht kolegët kundër bojkotimit të tij. Asnjë vend bosh që i takon opozitës nuk do duhet të lihet bosh. Na kanë votuar demokratët, janë karriket e demokratëve që përfaqësojmë aty. Kush punon në shtet do të mund të zgjedh vetë se kur do të shkojë në punë, të marrë edhe më pak se një javë pushime, ndërsa do të aplikohen edhe bonuse në varësi të performancës. Masat e reja u përfshin në të ashtequajturin plani motivimit të administratës publike. Kjo në një kohë që shteti po vuan për punonjës në disa kategori. Pas rritjes së pagave, ata që punojnë në shtet do mund të zgjedhin vetë se kur do të shkojnë në punë dhe do mund të marrin pushime edhe më pak se një javë. Gjithashtu punojnësit do të marrin para shtesë në bazë të performancës, ndërsa për t'i dhënë një tjetër frymë administratës do të ngrihet edhe një akademi leadershipi. Masat e reja në kuadër të ashtu quajturit plani i motivimit të administratës publike u njoftuan nga Ministria e Shtetit për Administratën Publike dhe Antikorrupsionin, Adea Pirdeni. Teksa të gjithë duhet të jemi në punë brenda një fashë orare të përcaktuar, 9 deri në 3:30. Kolegët mund të përzgjedhin që ta nisin ditën e tyre më herët dhe ta përfundojnë më herët, ose ta nisin ditën e tyre më vonë dhe ta përfundojnë më vonë. E dyta në listë ishte një kërkesë specifike për të hequr kufizimin ligjor që buron nga kodi i punës për marrjen e lejes vjetore në jo më pak se një javë kalendarike. Ne do të nisim prej qershorit Akademinë e Leadershipit ku 450 drejtues, antar të trupës e nivelit lartë drejtues të institucioneve të varësisë dhe drejtorë drejtorive, do të nështrohen një procesi trajnimi leadershipi. Administrata jon ka plot të meta, por ajo nuk është një çerdhe ku janë mbledhur djajt, tha kryeministri Rama, teksa tregoi edhe se kur do të rriten pagat për mësuesit, mjekët, infermierët dhe gjithë ata që punojnë në shtet. Në qershor hyn në fuqi rritja e pagave. Dhe kështu të gjithë do të kenë një rritje në pagën e tyre dhe do të arrijmë objektivin që kemi shpallur që paga mesatare në sektorin publik shqiptar të jetë 900 euro. Dhe pa tjetër që paga mesatare në sektorin publik shqiptar do të jetë 900 euro. Nuk diskutohet. I pranishëm në prezantimin e planit të motivimit të administratës publike ishte edhe ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Silvio Gonzato, i cili i lidhi ndryshimet me procesin e integrimit të Shqipërisë në Union. Nuk është rastësore që përbëje reforma e administratës publike është thelbësore, si elementet e tjerë të antarësimit. Reforma e administratës publike do të jetë një nga faktorët përcaktues të integrimit. Shqipëria ka miratuar një udhërrëfyes realist dhe ambicioz dhe përcakton hapat më të rëndësishëm që shërbimi civil të jetë në lartësinë e detyrës që e pret. Plani motivimit të administratës publike vjen në një kohë që shteti po vuan për punonjës në disa kategori, nga specialistë thjeshtë deri në pozicion të drejtorëve, sot numërohen rreth 1200 vende bosh në shtet. Franca që do t'jap një dorë Shqipërisë në rrugën e vështirë të antarësimit në Bashkimin Evropian me objektiv ambicioz vitin 2030. Për një po në vend të një joje, vendi duhet fillimisht integrohet institucionalisht dhe ekonomikisht. Para se të trokas në dyert e Bashkimit Evropian, Shqipëria duhet të jetë gati. Për një po në vend të një joje, vendi duhet fillimisht të integrohet institucionalisht dhe ekonomikisht. Në këtë drejtim është Franca që do t'i japë një dorë vendit në rrugën e vështirë të antarësimit me objektiv ambicioz vitin 2030. Ne punojmë në fushën e reformave në sektorin energjisë, në pavarësimin ekonomik të grave, në fushën e klimës. Kemi projekte që po zbatohen në mbështetje të Ministrisë së Drejtësisë në dy prioritete,
I pari ka të bëjë me mbështetjen e reformave për një rritje ekonomike të qëndrueshme, dhe i dyti sigurisht perspektivën e bashkimit evropian, siç ka thënë edhe presidenti i Republikës Emmanuel Macron dhe kryeministri shqiptar. Integrimi është një moment i bashkimit dhe ne duhet ta konsiderojmë Shqipërinë tashmë si pjesë të familjes evropiane. Në linjë me objektivat e shpallur nga qeveria e Shqipërisë, Agjencia Franceze e Ekspertizës do të mbështesë vendin me para dhe njohuri në drejtim të zhvillimit të sektorit energjetik për të qenë eksportues neto në 2030-ën. Ne punojmë edhe për sa i përket transformimit të tregut energjisë, një nga shtyllat kryesore të aderimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ne punojmë në këtë fushë në bashkëpunim me Agjencinë Rregullatore të Energjisë. Ideja është të kemi sa më tepër energji të qëndrueshme në një vend që tashmë është një shembull i mirë, sepse 100% e energjisë së prodhuar është e rinovueshme. Duhet të vazhdojmë të punojmë me diversifikimin e burimeve të energjisë dhe përdorimin e kësaj energjie në sektor si transporti, në mënyrë që të kemi një kurë të qëndrueshme të emetimit të ulët të karbonit. Me fabul, përgjegjësia është e qeverisë, sfida është e gjithë shoqërisë për të shmangur një efekt të mundshëm bumerang. Qeveria dhe institucionet shqiptare do të këshillohen edhe për menaxhimin e bumit të turizmit. Prandaj ne punojmë me Ministrinë e Turizmit dhe të Mjedisit për të bashkëpunuar në këto dy prioritete dhe të bëjmë të mundur që ky zhvillim turistik të jetë i qëndrueshëm dhe të sjellë sa më shumë të ardhurat për strukturat afatgjata të vendit. Me ftesë të presidentit Emmanuel Macron, kryeministri Edi Rama pati një vizitë dy ditore në Francë në prill. Në Paris u firmos edhe një marrëveshje ndërqeveritare. Në dokumentin e depozituar për ratifikim në parlament, thuhet se Franca angazhohet të ndihmojë Shqipërinë në zbatimin e reformave të nevojshme me qëllim antarësimin në Bashkimin Evropian. Qeveria do të bëjë publike së shpejti formulën me anë të së cilës do të josh emigrantët të investojnë në agroturizëm në Shqipëri. Paketa përmban në mbulim të një pjesë të investimit apo kostove dhe garantimin e marrjeve të kredive në banka. Me një ndërhyrje të shtrirë në tre drejtime, Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural planifikon të çojë në 1000 nga 250 aktualisht numrin e agroturizmeve në vend deri në vitin 2013. Mbulim të një pjese të investimit apo kostove me fokus qasje në financë, është kjo formula me anë të së cilës qeveria do të përpiqet të josh emigrantët të investojnë në agroturizëm në Shqipëri. Me anë të një pakete e cila pritet të bëhet publike së shpejti, shteti do të shërbej si garantor tek bankat në emër të atyre që do të kërkojnë kredi për të ndërtuar ferma agroturistike. Nga një anë ka një kërkesë shumë të madhe, nga anë tjetër ka një potencial shumë të madh. Kështu që ky mekanizëm futet në mes për të bashkuar kërkesën e emigrantëve, po dhe shqiptarëve që janë këtu për ndërtuar agroturizëm, dhe sektorit financiar që ka një depozitë kapital shumë të madh aty që duhet ta shfrytëzoj. Kështu që kjo paketë lehtëson komunikimin mes këtyre dy palëve. Shqipëria është vendi i tretë në botë për diasporën më të madhe, kryesisht në Itali, Greqi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermani, Kanada, Mbretërinë e Bashkuar e Belgjik jetojnë e punojnë 1.7 milion qytetarë. Megjithatë, çdo e keqe ka edhe një pozitive nga pas. Një pjesë e tyre po sjellin paratë e grumbulluara në emigrim për të investuar në vendlindje. Rreth 80% e agroturizmave që ekzistojnë sot janë të ndërtuara nga ish emigrantë shqiptarë, që ishin në Greqi apo në Itali kryesisht, po dhe nga vende të tjera. Me një ndërhyrje të shtrirë në tre drejtime, Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural planifikon të çojë në 1000 nga 250 aktualisht numrin e agroturizmeve në vend deri në vitin 2030. Ndihmojmë prodhimin bujqësor që të rritet oferta. Ndihmojmë financiarisht ata shqiptar në Shqipëri apo shqiptar jashtë, të cilët duan të investohen në agroturizëm, dhe tre, të gjithë ekosistemin e agroturizmit e ndihmojmë dhe lehtësojmë, arrihet në këtë numër. Ende nuk dihen detajet konkrete të paketës për të cilën kryeministri Rama po ju flet emigrantëve edhe në turin e tij në diaspor, por nga Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural konfirmohet se është arritur edhe dakordësia me 11 bankat në vend për të mbështetur me kredi ata që do të investojnë në gjallërimin e agroturizmit. Për të zhvilluar vështarinë në vend dhe rritjen e prodhimit të verës, Shqipëria do të aderojë në marrëveshjen për themelimin e organizatës ndërkombëtare për sektor. 1000 ekspertë do të vinë në dispozicion për përshtatjen e praktikave dhe standardeve ndërkombëtare. Nga mbjellja e ardhisë dhe krijimi i verës e deri tek etiketimi i kontenierëve përfundimtar, vendi ynë pritet të zhvillohet edhe më tej në këtë sektor,
Një vëmendje veçantë është drejtuar ndaj zhvillimit të këtyre produkteve në projektligjin e depozituar në kuvend për aderimin në marrëveshjen për themelimin e organizatës ndërkombëtare të vrejtarisë dhe verës. Shqipërisë do të vijë në dispozicion 1000 ekspert për dhënien e konsulencës në zhvillimin e vrejtarisë dhe verës cilësore sipas standardeve. Shqipëria si vend prodhues dhe konsumues i rrushit dhe verës do të marrë informacionin dhe asistencën e nevojshme për të zhvilluar rregullore për harmonizimin ndërkombëtar të praktikave dhe standardeve ekzistuese, për të minimizuar barrierat ndaj tregtisë, për të promovuar prodhimin e qëndrueshëm, si dhe për të mbrojtur konsumatorët. Shqipëria pritet të përfitojë si në zhvillimin e sektorit brenda vendit, por dhe shitjen e produkteve ndërkombëtarisht. Ky projektligj mirëpritet nga specialistët në vend, por konsiderohet i vonuar. Më mirë vonë se sa kur, edhe mendojmë që ky ligj do të sjellë një rregullsi sa i përket tregut të vera në Shqipëri dhe duhet të mbrojë origjinën e produkteve tona. Aktualisht ky sektor vuan një sër problematikash nga krijimi i një kadastre të plotë të vrejtarisë, por dhe certifikimi përfundimtar i produktit. Ulush Susaj, profesor në Universitetin Bujqësor të Tiranës, tregon se teknologjia në vend nuk i plotson kriteret. Është totalisht jashtë kuadrit ligjor dhe jashtë teknologjive bashkohore. Vrejtaria shqiptare, si asnjë lloj tjetër vrejtarie në rajon dhe në Europë, i mungon totalisht themeli i industrisë së verës. Me aderimin në këtë marrëveshje, Shqipëria do të ajrnohet me standarde të harmonizuara dhe të pranuara ndërkombëtarisht për prodhimin e produkteve të vrejtarisë dhe verës. Problem ky më parë që ka ndikuar dhe në situatën e eksporteve shqiptare. Po ta morësh sot raportin e eksport-importit në vend, e ke diku 1470. Do të thonë për 1 litër vend që shesim ne shqiptar, blejmë 470 nga jashtë. Ne kemi arsye të prodhojmë, po ta shprehim në litra, mund të prodhojmë vera cilësore rreth 40 milion litra. Verë që mundet që 50% e kësaj sasie mund të drejtohet eksportit. Shqetësuese për prodhuesit shqiptar mbetet mbi zotërimi i verave të importit, ku në shifra jo zyrtare ekspertët e sektorit thonë se kjo sasi vere zë rreth 70% të tregut, ata sugjerojnë shikimin e kuotave të importit. Fatura e detyrimeve financiare të shtetit shqiptar për shkak të gjyqeve të humbura në Strasburg vjon të rritet. Për këtë çështje gjyqësore, shkak është edhe kamat vonesa për mosbatimin e vendimeve të Gjykatës Evropiane për të drejtat e njeriut. I tillë është dhe rasti i familjarëve të Lulzim Bashës dhe banorëve të tjerë, të cilët krahas 13.4 milion eurove të vendimit do të marrin edhe 2.7 milion euro të tjera shpërblim për kamat vonesën e mosbatimit të vendimit. Avokatura e shtetit prezantoi raportin në Komisionin e Ligjeve duke njoftuar deputetët se tashmë Shqipëria konsiderohet nga Këshilli i Evropës si ndër vendet që zbaton më së miri vendimet e Gjykatës Evropiane për të drejtat e njeriut. Është për të theksuar është që Shqipëria tashmë konsiderohet si një partnere shumë e mirë apo një zbatuese shumë e mirë e Konvencionit Evropian për drejtat e njeriut dhe të vendimarrjes së saj. Por fjalët në komision dhe shifrat e detyrimeve ndaj gjyqeve të humbura flasin për dy realitete të ndryshme. Të dhënat zyrtare të Ministrisë së Financave tregojnë se gjatë vitit 2024, shteti shqiptar trashëgoi një borxh për 21.7 milion eurosh nga gjyqet e humbura në Strasburg, ku vendimi që konsiderohet si më i rëndi për financat publike është gjyqi familjarëve të Lulzim Bashës dhe banorëve të tjerë për pallatin e Shembur në Vlorë në vitin 2013, pak muaj pasi socialistët erdhën në pushtet. A2 CNN ka zbardhur korespondencën e radhës ndërmjet avokaturës së shtetit dhe Këshillit të Evropës, ku pala shqiptare njofton për masat e marra për këtë çështje. Çfarë bie në sy është se shifra totale e detyrimeve ende të pashlyera është rritur me 20% për shkak të kamatvonesës për mosbatimin e vendimit. Përse i përket masave individuale, qeveria shqiptare ka dhënë informacion mbi masat e marra nga Ministria e Financave për ekzekutimin e vendimit, duke shpjeguar vështirësitë objektive të autoriteteve shqiptare për të siguruar pagesën e plotë të shpërblimit të drejtë për shkak të implikimeve të rënda për buxhetin e shtetit, pasi shuma është tepër e lartë, 13.447.300 euro, plus 2.7 milion euro kamat vonesë. Viti 2024 mund të sjellë të tjera kosto për arkën e shtetit shqiptar, pasi avokati Odyse Moçka njoftoi kuvendin se gjykata e Strasburgut ka vendosur të kalojë për shqyrtim të gjitha çështjet e mbartura ndër vite.
Ndërkohë që gjatë vitit 2024, kemi në pritje një numër të lartë kërkesash për trajtim, dhe si që kemi përmendur dhe në takimin e vitit 2023 dhe në raportim, ne kemi cilësuar që ka një numër të lartë kërkesash nga shtetet shqiptare që kanë qenë të patrajtuara ndër vitet, dhe gjykata europiane gjatë vitit 2024 ka planifikuar që këto çështje ti përshpejtoj. Sipas raportit të avokatit të shtetit, për vitin 2023, Shqipëria nuk ishte humbur asnjë vendim sa i takon çështjes së pronave, duke konsideruar tashmë si të mbyllur këtë proces. Spot i shkurtër publicitar për të rikthyer përsëri në studio. ...29 maj vitit 2023 është një ditë që lehtë mund të harohet në Kosovë. Protestues të dhunshëm serb në komunën e Zveçanit sulmuan trupat e KFOR gjatë protestës kundër kryebashkiakëve shqiptar, duke plagosur 10 trupa. Një vit më pas, drejtësia është ende në pritje të mbledhjes së fakteve, ndërsa KFOR kërkon që autorët të mbahen përgjegjës. Një vit më parë, me 29 maj të vitit 2023, pikërisht në këtë vend, në komunën e Zveçanit, në veri të Kosovës, protestuesit serb sulmuan pjesëtarët e KFOR-it, policinë e Kosovës dhe gazetarët në një protestë që u shëndrua e dhunshme pas kundërshtimit të kryetarëve shqiptar, të cilët ishin zgjedhur në prill të vitit 2023. Rreth 100 ushtarë të KFOR-it u plagosën atë ditë, disa prej tyre mbeten edhe me pasoja të përhershme. Po ashtu, u dogjën edhe makinat e policisë, si dhe u përndoqën edhe gazetarët të cilët pëmbullonin zhvillimet në këtë komunë. Me datën 29 ndodhen problemet të mëdhaja. Në fakt, u lëndu 93 ushtarë të KFOR-it në Zveçan, kështu që ka qenë një ditë mjaft siduse, po ne ja kemi dalë, dhe prej ati momenti dhe një ditë sot me veç lajmet mira kemë përvijë. Në Zveçan, ashtu sikurse edhe në tre komunat e tjera veriore, gjithçka nisi me 26 maj të vitit 2023, kur kryetaret e zgjedhur vendosën të hyjnë në objektet komunale. Kjo nuk u pranua nga serbet, të cilët të dirigjuar nga lista serbe, vendosën të organizojnë protesta të dhunshme. Dita parë kur jam ardhur në këtu ka qenë 26 maj vitin e kaluar, dhe nga ajo ditë do të ka pasë pengesën nga një pjesët qytetarëve sërë, cërë s'kanë qenë të knashëm nga të vendime të shtetit tonë, mirë po edhe dhe të ka qenë do të të ne ditë ju e mire për gjithë Kosovën, po se do mas për ne e sekretarë komunal. Sot, në Zveçan, ashtu sikur se në të gjithë veriun e Kosovës, situata është krejtësisht ndryshe.
pasi dështoi referendumi për ta shkarkuar. Kryetari i veçanit Ilir Peci është rikthyer në objektin komunal për të ushtruar detyrën e tij si kryetar. Mirë po, të krazur të është ditë në suedet me ato ditë dhe të të është një ndryshim shumë i madhë. Dhe të kanë ndryshu gjonët pozitiv. Sot gjithë që është e lirë, gjithë që është regullë, sigurisht është nivel. Aktualisht, policia Kosovës është e shtrirë në të gjithë territorin e veriut të vendit dhe patrullimet vijojnë në bazat të përditshme. Aktualisht, situata vlerësohet e qetë. Prej Banjskës së deri në ditë sotme ne nuk kemi pa ndonjë protestë dhunshme, nuk kemi pas nevojë për reagime më të mëdha. Rasti i fundit ishte bastisja e 6 lokacioneve të bankave këtu në veri të vendit ku nuk ishte reagime. Ne jemi duke kryer punën tonë në zbatim të ligjit. Ndryshimi është drastik. Dhe kur nuk ka qenë kështu siç është sot. Dhe kjo siç është sot është situata sikurse në Prishtinë, në Mitrovicë, në Tiranë apo Durrës. Për njësit e sigurisë, veriu do t'jetë gjithmonë një pikë nxehtë, e cila do të prodhojë zhvillime, por jo të asaj natyre siç u bëm dëshmitar një vit më parë apo edhe aty në Banjska. Në aspektin e brendshëm nuk e shoh më asnjë shans të vetme të ketë asnjë lloj trazira, duke u bazuar gjithmonë faktin se ata që krijuan trazira nuk janë më në Republikën e Kosovës. Ne kemi një komunikim me bashkëpunim shumë mirë me kryetarët e komunave, nuk e padyshim, por ne kemi një bashkëpunim shumë të ngushtë edhe me qytetarët e vendit ku jemi na ku shërbim, për arsye se ne vazhdimsi jemi në komunikim bashkëpunim me ta. Besoj se mundet me pas njëta gjallë, do një sulëm. Mirë po, unë moj me fulve të për momentin, në shqet. Për insistimin e institucioneve të Kosovës në liqëmëri në pjesën verjore të Kosovës, vendi është duke paguar ende një çmim, e që janë sankcionet e bashkimit evropian. Në anën tjetër, për trazirat që u shkaktuan në protestin e një viti më parë, policia e Kosovës ka arrestuar disa persona, po vetëm një prej tyre, me inicialet SM, është në paraburgim me vendim të gjykatës themelore të Prishtinës. Serbia vazhdon të provokojë duke pretenduar se Kosova është pjesë e saj. Ministri Ivica Dačić foli me tonet ashpra kundër perëndimit, ndërsa Kosovën e konsideroi territor të pushtuar. Presidenti serb Aleksandar Vučić foli për një botë të çmendur që po shkon drejt luftës së madhe. Serbia i kthen shpinën perëndimit dhe provokon Kosovën. Ministri i Brendshëm Ivica Dačić gjatë një tubimi elektoral akuzoi opozitën se do të pranoj se ka pasur gjenocid në Srebrenicë, pavarësinë e Prishtinës, antarësimin e Beogradit në NATO dhe të vendos sankcione ndaj Rusisë dhe Kinës. Ne mendojmë Kosovën si pjesë integrale të Serbisë, pavarësisht se aty ka forca pushtuese. Zemra e Serbisë është Kosova dhe Republika Srpska, prandaj ne i mbrojmë. Kjo është arsyeja pse presidenti Vučić ishte në kryet e ekipit që luftoi heroikisht për të imponuar popullit serb një markë kolektive të gjenocidit. Ne nuk e pranojmë një dënim të tillë. Në tubimin për fushatën elektorale për përsëritjen e zgjedhjeve lokale në kryeqytet ishte edhe presidenti serb Aleksandar Vučić, i cili vazhdoi shfaqjet teatrale me flamurin serb dhe paralajmëroi trazira globale. Kohë të vështira janë përpara gjithë botës, ka gjithnjë më pak njerëz racional dhe të përgjeshëm, sikur e gjithë bota është çmendur. Të gjithë ndërrojnë konflikte, por unë ndërroj paqen për të shpëtuar fëmijët, vajzat dhe gjyshet tona. Mes tjerash, ai tha se i do popujt në Ballkan, pavarësisht se nuk përmendi shqiptarët, por vetëm ata njerëz që janë në një rrënjë slave. Fillojnë përplasjet mes presidentes Osmani dhe vetëvendosjes Albin Kurtit. E para e shtetit ju kthye ashpër krye parlamentarit Konjufca, i cili e pati justifikuar mos i formimin e saj për letrën që Gërvalla i dërgoi Këshillit të Evropës me faktin që Osmani gjende jashtë vendit. Për presidentin, deklaratat janë qesharake dhe synojnë t'ia lënë fajin asaj për mos koordinimin. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani e kundër përgjigje tash për krye parlamentarit Glau Konjufca. Ky fundit e arsyetoi vendimin për të mos e informuar të parën e shtetit lidhur me letrën që ministrja Gërvalla i dërgoi Këshillit të Evropës. Me faktin se Osmani gjende jashtë vendit, presidentja e cilësoi si qesharake këtë deklarat, duke thënë se në kohët moderne ekzistojnë mundësi të shumta të komunikimit, siç është telefoni. Në një prononcim për ekonomia online, Osmani tha se me letrën e dërguar nga krye diplomatia Gërvalla,
ka rënë në ujë oferta nënshkruar nga tre liderët institucional që nuk duhet të ketë zbatim të njëanshëm të marrëveshjes vetëm nga Kosova. Të gjitha kanë rënë në ujë me ofertën që është bërë atë ditë sepse ajo nuk ka qenë as për nga përmbajtja dhe as për nga procedura, vazhdimsi e listës së zotimeve që e kanë nënshkruar të tre liderit e vendit. Prandaj është domosdoshmëri kushtetuese në përputhje me nenin 84, që qeveria ta koordinoi një veprim të tillë me udhëheqësen e politikës së jashtme, që sipas kushtetutës son, gjithnjë ka qenë dhe mbetet institucioni i presidencës. Sipas Osmanit, përpjekjet për të justifikuar mos koordinimin me largësin nuk kanë lidhje me realitetin. Kjo tregon që në një farë mënyre po tentohet që ky mos koordinim për një çështje kash kapitale të lihet si fajt e presidenca, që për mua është shumë qesharake. Të gjitha institucionet e dinë shumë mirë që presidenti e vendit ka qenë 24 orë të çdo ditë të javës në komunikim me të gjithë për tema të rëndësisë, sidomos në fushën e politikës së jashtme. Në një përpjekje të fundit për t'i hapur rrugën antarësimit në Këshillin e Europës më herët gjatë muajit maj, ministrja e jashtme Donika Gërvalla i dërgoi letër këtij organizmi ku informonte mbi ekzistencën e një draft statuti të hartuar prej tyre për asociacionin, të cilin do ta dërgoni në kushtetuese. Nuk vonoi reagimi presidentes, që tha se nuk ishte konsultuar nga qeveria lidhur me këtë veprim. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ishte i pranishëm në një takim elektoral me kandidatët për zgjedhjet lokale në Luginën e Preshevës, Ragmi Mustafi dhe Ardita Sinani. Të mbledhur në Prishtinë, Kurti u ka dhënë atyre mbështetje duke sqaruar edhe kritikat që thonë se pse po bën fushat vetëm për dy kandidatë dhe jo për pjesën tjetër të partive shqiptare atje. Qeveria Republikës Kosovës do të jetë gjithmonë krah tyre duke mbështetur zhvillimin dhe progresin në çdo hap. Por për të arritur këtë, ne kemi nevojë për angazhimin tuaj. Ne kemi nevojë për votën tuaj. Më kanë thënë që nuk bën të marrë pjesë vetëm të dy kandidatë. Unë shkoj aty ku më thrasin. E unë e falenderoj Ardita Sinonin dhe Ragmi Mustafin që më kanë ftuar. Aty ku është Lugina bashk, aty jam unë bashk me Luginën. Në një intervist në ditarin e mbrëmjes me Alba Alishanin A2, lideri i koalicionit së vlen, i zetë me gjithi, ka bërë një analist të asaj që e quajti fitore si e Piros për partit e koalicionit vlen në këto zgjedhje. Si pas me gjithi, Ali Ahmedi nuk fitoj mes shqiptarve, por fitue si pakicave, ndoshta mund të quhet. Ndërsa ne tashmë jemi në koalicion qeverisës dhe pretendojmë edhe për më shumë poste, thaj. Ahmeti ka dalë prej kampit shqiptar, ka shku me kampin multietnik dhe i vetmi përfaqësues si shqiptar me më që një këto zgjedhje pastër, do më thonë është Vleni. Dhe ne jemi fituesi si shqiptar, kemi vojë qeveri me fituesin Maqedon, sepse në marveshjen e majt nuk shkruan të mënyrë taksative është fituesi si shqiptar me fituesin Maqedon. Dhe Ahmeti pra nuk është fituesi shqiptar, është fituesi multietnik, në kampin multietnik. Ai në gjatë fushatës ka pretenduar që luan në Super League, pra nuk është në garë me partitë shqiptare, po është në garë me partitë maqedone. Nëse është kështu, atëherë VMRO ka fituar në e para dhe ajo bën qeverin, ky si i dyti apo i treti pra i takon opozita. Në më tënë, në cilin kontekst që ta kthesh, Ahmeti i takon opozita dhe mendoj që është e shëndeshme për proceset demokratike që të ketë rotacion politik dhe ndryshim edhe në kampin politik shqiptar me Maqedoni, për shkak se te kampi maqedon herë qeverisë vëmëroje, herë lesë dhe maja, ndërsa në të shqiptarët ka pas një monopol. Pra ne kemi sjell një të mirë që për herë të parë ka konkurencë në kampin politik shqiptar, konkurencë në ide, në platforma, në program, dhe tash të jetë edhe konkurenca në qeverisje, do dëshmojmë që mund bua qeveri edhe pak metin dhe ajë qeveri dhe jetë maj mirë. Fronti Evropian sfidon partinë pushtet VMRO DPMN duke thënë se do të mbrojnë orientimin e vendit drejt BE-s dhe fqinjësisë mirë. Kryetari i BDI-s Ali Ahmeti në një konferencë për shtyp akuzoi koalicionin Vlen se ka traktuar kauzën e shqiptarve dhe po rrezikojnë marrëveshjen e Ohrit.
Doli në konferencë për shtyp duke shpjeguar gjithçka, nga kalimi në opozitë i Frontit Evropian, largimi nga sala e kuvendit e deri te akuzat për koalicionin politik rival Vlen. Është rënduar thellë marrëveshja e ohrit. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti kritikoi ashpër partitë politike shqiptare që do të jenë pjesë e qeverisë së ardhshme të Maqedonisë së Veriut, duke nënvizuar se po tradhtojnë kauzën e stabilitetit dhe integrimit. Ai tha se partia që do të qeverisë Shkupin VMRO-DPMNE ka bërë vazhdimisht fushat kundër shqiptarëve, Europës dhe Amerikës. Mos harroni se tërë fushatën e ka bërë VMRO-ja për 8 vite luftë kundër shqiptarëve dhe kjo s'mund ta anashkalohet. Sepse ka qëndrime naziste e naciste, merdhe edhe deklarata tjera që a janë bërë. Kundër Amerikës, kundër Evropës, kundër NATO-s, kundër marveshjeve për qësitë mirë. Atëherë, pasi qenë ka kështu, do i shohim gjara se si do shkojnë ma tutje. Ne jemi në mbrojtje të legitimitetit. Dhe zfare nuk tërhiqemi dhe qërpikus në dridhës. Ali Ahmeti u zotua të mbron të marveshin e ohrit që garanton bashkëtesën e shqiptarve me etnit e tjera, dërsa konfirmoj se nuk e bezdis fakti që do të kaloj në opozit. Kreu i BDI-s shpjegoj se Fronti Evropian nuk do të bojkotoj punën parlamentare, si që bëri me votimin për kryetarin shqiptar të kuvendit Afrim Gashi nga Vlen, por po punon për një agent, si që tha i, për të ruajtur legitimitetin. Fare, s'na dridhët qërpiku dhe shqecimi jo nështë, përse ne, si shqiptarë të ndodhemi në situatë, që të braktisim legitimitetin për ambicje grupore apo personale. Mes tjera, shaj tha se Fronti Evropian si grupim politik shqiptar bëri një arritje historike në Maqedoni të Veriut duke dalë forcët dytë në këto zjedhje parlamentare. Polonia, Franca dhe Gjermania japin lejen në Ukrajinës që të sulmoj brenda teritorit Rusis. Macron madje vendosi dhe gishtin në një prej shenjestrave të mundshme në Belgorod, por Amerika vion të kundërshtoj këtë ide. Armët përëndimore duhet të përdoren për të sulmuar direkt tokën ruse. Pas shumë debatesh ka ardhur dhe leja nga disa shtetet e Europës për Ukrainën me arsyetimin se këtë e lejojnë rregullat e luftës. Qeveria polake thot se nuk ka asnjë kufizim për Kievin në përdorimin e armëve të tyre në betejën kundër Rusisë. Gjithashtu liderët e Francës dhe Gjermanisë pohuan se Ukraina duhet lejohet të bombardojë zonat ushtarake brenda tokës ruse. Madje Emmanuel Macron vendosi dhe gishtin në hartë për të përcaktuar dhe shenjestrat, si bazat ku ushtarët e Putinit lëshojnë raketa. Si mund të shpjegojmë Ukrainasve se ne do të mbrojmë këto qytete dhe gjithçka përreth Kharkivit, nëse ne u themi atyre se nuk do të lejoheni të bombardoni zonat nga ku nisen raketat? U them, po ju furnizoj me armë, por nuk mund të vetë mbroheni. Kur Ukraina sulmohet nga bazat e identifikuara në Rusi, ne duhet të lejojmë atë që të kundërpërgjigjet, nëse dëshirojmë vërtet të arrijmë synimin ton. Duke bërë këtë, ne nuk po shtojmë tensionet, pasi është Rusia që po sillet në këtë mënyrë. Ukraina ka çdo mundësi në dispozicion nën ligjin ndërkombëtar për atë që po bën. Kjo duhet thënë qartë, është sulmuar dhe duhet ta mbrojë veten. Por amerikanët nuk mendojnë kështu. Ne nuk nxisim apo japim pëlqimin për përdorimin e armëve të Shteteve të Bashkuara për të sulmuar brenda Rusisë. Me ose pa lejen e ndërkombëtarve, forcat ukrainase kanë sulmuar në rajonet ruse. Moska pretendon se ka neutralizuar bombën Hammer në Belgorodin kufitar, një armë e prodhuar në Francë. Gjithashtu Rusia thot se rrëzoi një dron dhe 7 raketa të tjera të Kievit në territorin e saj. Ukraina pranon se situata e vështirë në lindje po vijon dhe se forcat pushtuese kanë bërë përparim. Donald Trump kalon nga njëri ekstrem në tjetrin nga vendosja e paqes për pak minuta tek bombardimi Rusis. Gjatë një takimi me disa financues kryesorë amerikan fushatës së tij, Manjati thot se po të ishte akoma presidenti i Shteteve të Bashkuara, do të sulmonte Moskën ose Pekinin nëse Rusia do të pushtonte Ukrainën apo Kina të nisej një luftë në Tajvan. Kështu raporton media Washington Post që citon disa prej bashkëbiseduesve të Trump. Kjo është era e parë që i shkreu i shtëpisë së bardhë përdor këtë ton të ashpër në drejtim të Putin, pasi në të kaluarën ka refuzuar të dënoj veprimet e Moskës.
Vitin e kaluar, Trump deklaronte se po të ishte presidenti Amerikës, do ta kishte zgjidhur konfliktin me Rusinë dhe Kinën në më pak se një ditë. Surprizues edhe qëndrimi ndaj presidentit të Kinës, pasi në të shkuarën e konsideroi Xi Jinping si një mik të madh të tij. NATO planifikon patrullimin e kufirit me Rusinë dhe Bielorusinë me qindra dronë të pajisur me armatime të rrezikshme. Plani sekret i NATO-s dhe vendeve të Baltikut synon eliminimin e kërcënimit rus, për cilën vendet lindore kanë ngritur alarmin. Sa kaq frika më e madhe për vendet baltike është ardhja në pushtetet Donald Trump në SBA, i cili mund ta tërheqë Amerikën nga fokusi evropian. Mijëra dronë potencialisht rrezikshëm dhe të pajisur me raketa do të patrullojnë kufirin e NATO-s me Rusinë dhe Bielorusinë. Ky është plani sekret i vendeve baltike i bërë publik nga revista prestigjioze britanike The Times. Presidenti i Letonisë Edgar Rinkevics tha për The Times se si dronët e sofistikuar, ashtu edhe ato të disponueshme do të monitorojnë gjithashtu edhe zhvendosjen e njerëzve të cilët kanë gjasa të përdoren si armë nga Moska dhe Minsku, si dhe çdo provokim tjetër të mundshëm. Ne jemi kthyer në një farmase atje ku bota ishte në ditët më të errëta të luftës së ftohtë. Dhe për këtë arsye, muri i lartë i droneve do të shërbente qëllimeve të caktuara mbrojtëse. Rinkevics ndodhet për një vizitë pune 3 ditore në Britani. Ai do të vizitojë fabrikën e dronëve ku Ministria e Mbrojtjes lançoi strategjinë e re të dronëve në fillim të këtij viti. Ai tha se Letonia po përgatitet për skenarin më të keq dhe se përveç ndërtimit të infrastrukturës ushtarake në kufirin e saj, po kërkonte civilëve t'i kthenin bodrumet e tyre në streh kundër bombardimeve. Për të shmangur skenarin më të keq, duhet jemi të përgatitur për të, tha ai në mesazhin e tij për publikun. Brenda NATO-s ka frikë se nëse Donald Trump bëhet president për një mandat të dytë duke fituar zgjedhjet e vitit 2024, ai mund të kërcënojë të tërhiqet nga alianca ose të tërheqë mbështetjen për Ukrainën nëse vendet europiane nuk rrisin shpenzimet e tyre të mbrojtjes. Në vitin e tretë të luftës, udhëheqësit më të lartë ushtarak të Ukrainës pranojnë hapur se situata në fushën e betejës në frontin lindor është përkeqësuar. Dy vjet luftë kanë shkatëruar municionet dhe fuqinë punëtore të Ukrainës, ndërsa kundër ofensiva e dështuar vitin e kaluar fundosi dhe moralin e tyre. Ata flasin për mungesë municionesh dhe një nevojë urgjente për të dërguar trupa në front. Lufta në rripin e Gazës mund të zgjasë edhe 7 vite të tjera, kështu thekson për mediat lokale izraelite kreu i Këshillit Kombëtar të Izraelit. Kapja totale e Rafahut është strategjia kyçe e Tel Avivit për shkatrimin e plot Hamasit. Sakaj SBA vjen me dyzimin e saj të qëndrimit ndaj bombardimeve izraelite, të cilat kanë vrarë më shumë se 60 civil për vetëm 3 ditë. Lufta midis Hamasit dhe Izraelit mund të zgjasë edhe 7 muaj të tjerë. Është ky paralajmërimi i kreu të Këshillit të Sigurisë Kombëtare të Izraelit. 7 muaj janë të mjaftueshme për të arritur objektivat për shkatrimin e Hamasit, të zyrtari i lartë izraelit. Në një intervistë radiofonike në stacionin izraelit, kreu i Këshillit të Sigurisë së Izraelit tha se zgjatja luftës ishte menduar nga kabineti që në fillimet e saj. Tanket izraelite u zhvendosën në zemër të Rafahut pavarësisht urdhrit nga gjykata ndërkombëtare drejtësisë për t'i dhënë fund sulmeve të saj në qytet ku shumë palestinezë ishin strehuar nga bombardimet. Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken e quajti sulmin izraelit në Rafah të tmerrshëm dhe e dënoi atë duke nënvizuar se vdekjet tregojnë nevojën për të pasur një plan për Gazën. Pa një plan të këtij lloji, shtoi ai, nuk do të ketë ditë të re në Gaza dhe Izraeli do të gjendet përballë kaosit. Ushtria izraelite kontrollon 3/4 të atë zonës tampon në kufirin egjiptian dhe synon të kontrollojë të gjithë atë për të parandaluar kontrabandën e armëve nga Hamasi, thon zyrtari izraelit për mediat vendase. Sakaq Shtetet e Bashkuara, aleati më i afërt i Izraelit, përsëritën kundërshtimin e tyre ndaj një ofensive të madhe toksore në Rafah, ndërsa thanë se nuk besonin se një operacion i tillë kishte kaluar vijën e kuqe. Një situatë e rrezikshme ka ndodhur midis Koreas Veriut dhe asaj të Jugut. Qindra balona janë hedhur nga Fenjani në drejtim të fqinjit të tij jugor, me përmbajtje propagandistike dhe mbetje të rrezikshme. Seulja ka konsideruar këtë veprim një rrezik për banorët, pasi mbetjet mund të përmbajnë materiale biologjike. Korea e Veriut ka dërguar qindra balona fluturuese mbi fqinjin e saj, Korenë e Jugut.
Balonat përmbanin sasi të mëdha mbetjesh dhe fletpalosje me materiale propagandistike. Seuli e konsideroi këtë veprim një akt të rrezikshëm. Njësia ushtarake e armëve shpërthyese dhe ekipi reagimi të luftës kimike dhe biologjike u vendosu në gatishmëri për të inspektuar dhe mbledhur objektet, edhe u dha një alarm duke paralajmëruar banorët që të qëndronin në larg dhe të raportonin çdo pamje tek autoritetet. Prej disa kohësh, Korea e Veriut ka miratuar një strategji të re për të luftuar me fshinjin e saj jugor, dërgimin e balonave fluturuese me mbeturina që përmbajnë mbetje dhe materiale të tjera të rrezikshme. Deri të mërkurën, më shumë se 150 balona ishin zbuluar. Disa nga balonat ishin ulur në tokë, ndërsa të tjerat ishin ende në ajër, raportuan mediat lokale, duke cituar burime ushtarake. Balonat janë dërguar rregullisht nga ana tjetër edhe nga aktivistët e Koreas së Jugut, shpesh të udhëzuar nga dezertorët koreanë verior. Balonat mbajnë fletpalosje me mesazhe kritike ndaj Pehenjanit, duke nxitur tensionin mes fshinjëve. Qeveritë më parashme të Koreas së Jugut kanë kërkuar që të ndalojnë aktivistët të kryejnë fushata të tilla, duke argumentuar se ato nuk ndihmojnë në avancimin e paqes dhe rrezikojnë sigurinë e banorëve pranë kufirit. Ushtritë e dy Koreve përballen përtej kufirit ushtarak dhe Korea e Veriut kërcënon në mënyrë rutinore të asgjësoj fshinjin e saj. Shikues nderuar, ishte gjithçka për ditarin e orës 23. U kujtoj për zhvillimet më të fundit, na ndiqni në faqen tonë zyrtare @cnn.com. Bashkë kemi përfunduar këtu natën e mirë.